Mirë se vini në pjesën e dytë të parë Don My Friends. Jemi në studio me Irini Shiriakon dhe Token. Ke problem të trasim kështu, se kështu të njohim tashmë të gjithë. Mirë se vini, po ku je moj yll? Këtu mi këtu jam. Po ti moj yll që të kam përball? Këtu mi këtu jam. Këtu në pje. Mirë se vini në radio. Ej, është hera e parë që jeni së bashku në intervist. Hera e parë në emision, pa? Por jemi bashkuar së bashku tek rengu që i bëtë sanos. Po, e vërtet. Parimisht qartazi, ure vërtet kuptoni kur flasun dhe kur do flasë Irini, do ma lejosh të flasë në gjithë intervistën si ti. Okay? Ja lejon apo jo? Ja? Shpirt i rinit keqe. Faleminderit. Filluam që tani. Faleminderit shumë. Shpirt Jonida për ftesën. Çfarë ti je se çupa jeni? O zot, nuk kam. Sa mirë që je, o zot. Nuk kam mundësi. Nuk kam mundësi. Faleminderit Elios. Nëse doni të shijoni një super performance nga dyshja Irini dhe Elios, e keni në Instagramin e Top Albania Radio. Është vërtet. Mirë se vini në studio. Faleminderit që erdhët. Sigurisht që sot do të flasim për Dancing with the Stars, por edhe për gjëra të tjera që kanë lidhje me punën dhe karrierën tuaj. Por fillimisht le ta nisim aty. Si ju erdhi ftesa? Si e pritë dhe si u ndjet në këtë edicion super special për krah njëri tjetrit? Bëra tre pyetje në një. Kush do e çeli akullin tonë? Do e çelë është ti star. Ti je star. Atëherë unë do ta çel. Ftesën ma bën nga Top Channel-i. Okej. Okay. Me telefonat, unë nuk pranova, të them të vërtetë. Me të parën. Me të parën nuk pranova. Se nuk je nga ato çupa që pranojnë me të parën. Patjetër. Dhe pastaj kur vjen vjen Ervini i të diellës. Okay. Edhe do pi një kafe me ty Irini, të lutem, tha. Unë e kam shok mik edhe me kënaqësi thashun. Erdhi Ervini, erdhi aty ku kam rrezdajtit e kam në shtëpinë. Edhe ulëm te kafja dhe filloi Ervini bla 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 bla. Ma dhe është shumë bindë. Prishi mendjen. Është shumë bindë si natyrë. Po po, ma prishi mendjen dhe im shoq që mori telefon sepse ai nuk donte në mënyrë kategorike, se kishte hallse mos rrezohesha. Po. Kishte merak. Po kusht le të rrezohesh. Po. Edhe kur eri dhe im shoq, foli foli Ervini, era brenda dhe im shoq. Edhe shikoi Ervini. Si ke Ervini? Që ka një negociator i frikshëm. I frikshëm, si frikshëm, edhe kështu. Mi po pastaj u kënaqja kaq shumë që më zgjodhi produksioni dhe e shijova pafund, pafund e shijova. Domethënë ka qenë një nga eksperiencat e tua? Patjetër, unë jam. Ta provoje, jo, unë jam artiste, sidomos unë jam artiste skenës, 43 vite karrierë, por i kam jetuar me baletin, tër karrierën time në atë institucion elitar, me operë, me ansamblin, dhe se do kërceja unë vetë, do me thëmë dhe latine, s'kisha kërcyrë në njerë, nuk e mendoja kur, por ishte një eksperiencë kaq e bukur, sa nuk e ke idenë, tash që jam jashtë, bo, sa më mungon. Të mungojnë dhe provat, shumë provat, i thash, Eltion, bo, mungoj provat, i thash. Irini të keqe në dhjo shpirtin të në tani. Filoj me ti, filoj me ti. Filoj me Eltionin, qëfar një si e pate, si u qasët të keqe, se bukur është. Tash ti mos bëj për qeshur. Dëgjoj me Eltionin, unë njifem që në opera. Kështu do shkoj kjo Shiko. Intervist. Kure? Po? Unë Eltionin e qeshura. Eltionin e njof që kur ka djalë i ri i vogël, që ishte bilesa të koma Eltion, ishe në lice akoma në zënës ti. Edhe vinte në opera dhe... Ja, mësin 14 vjeç, 15 vjeç. Dhe kure kam parë për të parë, se unë dikja gjdo të shfaqe premier të operës. Do me thënë, aqe e apasionuar isha. Dhe kur e shikoj Eltionin, u fluturonte në skenë, o zot, i thoshe, ishin një tre çuna ju, ishi talent të vërtet. Kush ishin këta më? Dhe dy të tjerë, tash si punë. Vetëm unë jam këtu në Shqipëri, të tjerë kanë hyrë. Ah, okay. Se pranon konkurrencë. Është i veçantë si natyrë. Dhe pastaj jo, pastaj me Eltionin un kam kënduar dhe Eltioni ka kërcyer. O zot, në një çfarë? Njifemi normalisht edhe njifemi mirë edhe edhe për mua faktikisht ishte surprizë kur më thanë që okay, do kërcesh me Irinin. Tash pa problem, nuk e ke problem. Çfarë problemi ka? S'ka. Okej, okay, në rregull, dhe çdo gjë normalisht shkoi shumë mirë, pavarësisht se ka pas zëra që okay, ndoshta e kanë marrë çik Irinin me hatër apo ku dëgjon se ç'a, po ai sa ishim shumë okay dhe
besoj. Po pse e mbajtën më hatër? Nuk na është dukur ne që e shohim dhe e ndjekim. Prandaj edhe un po dua ta seroj pa këtë pjesë, sepse kam përshtypjen që ne ikëm në momentin e dur. Po thua për votimet. Po për votimet apo për jurin? Në puntatën e parë mbajtën çik më hatër. Ha? Nuk e di, nuk e kuptova. Jo, ose të tjerëve ju dhanë më pak. Ndoshta pjesa jote ishte okay. Nuk e besoj, nuk e besoj. Unë nuk pajtohem, me thënë të drejtën, sepse ma jep dhe ti mendimin tënd. Pse nuk pajtohem? Se okay, tani ata djem vajza të reja do po eksperienca skenike e Erinit më kupton, mendoj që e shpëtoi performancë mbi të gjitha, mbi emocionet, mbi gjithçka. Okay. Dhe në fakt ishte diçka shumë e bukur. Të gjithë thanë që u duk sikur Eltoni po kërcente me maman, të gjithë në erdhi imazhi mamas së lumtur aty përballë. Kështu që ishte. Po ku ka më bukur ishte kërcimi këtë shumë. Ishte mrekulli. Dgjoj, dua t'ju them edhe një kuriozitet, në mua më telefonuan, ishte një telefonat që unë nuk e prisja. Ishte Llaqi Nako, që ka qenë solist i vjetër teatrit të operës e baletit, solist i baletit. Gjithajve Plejad, Jerasim Popi, këta Plejad, kështu artistë të mëdhenj. Edhe ata gjithmonë ishin mbledhur, edhe më mori Llaqi Irini, tha, u kisha bërë dhe valsin. Irini tha, jemi lumturuar, do me fjalet më brillante, tha, ti ishe një yll që ndriçoje, tha. Tani të tha. Tash i tha shumë, prit o Llaqi. Po prit më. Po ta them unë, më tha. Dhe ku Irini, ta ka thënë ai, mbaroi. Po ta them unë, po ta thash. Unë tha, që jam profesionist, ti e di, më një mirë, tha, duhet dish, nuk është mburje, po është një privilegj që e ke ti, më tha mua. Të të them diçka? Shumë personalisht, unë natën e parë kam shijuar aty nga skena. Më keni pëlqyer te imase. Okej, nuk ishte lëvizjet, le të themi këto padijshkat, po ishte një vals aq i kuruar. Ato këmbët e tua që lëviznin aq thjesht. Aq këndshëm, edhe pra, domethënë kjo ishte gjithë. Me vërtet që më ke pëlqyer shumë. Kjo ishte gjithë, le të themi, bukuria e qoftë natës parë, qoftë edhe natës dytë që ishte vals, si nata pa orke bachata, po qofësh Irini tash, duke qenë që e ke pa gjithë vetëm me këngë polifonike dhe me këngë popullore, duke kërcy, ta shohësh duke kërcy latina apo valc. Tu i sekond, është Irini apo s'është Irini? Dhe unë më shumë ke kjo e kisha që okay, edhe nëse është dhënë një pikë më shumë apo më pak, thjesht ti shef se çka ke përballë, okay. Më thjesht prezenca jote. Është Irini edhe. Duhet të themi edhe një diçka, ne kemi parë këto domethënë ky produksion nga bota kemi marrë dhe kemi parë dhe produksionet që bëhen në vende të tjera dhe aty domethënë ka pas edhe të moshuar dhe publiku që ka duar trokit shumë fuqishëm, por dhe juria i ka përcjell me shumë dashuri. Po i ka përcjell, po i Vazanikit në Iva Zanikit te Dance Italia i dhan 0 pik apo 1 pik më duket. Po mi me një Iva Zaniki, një punë të në përgjithsi. Në përgjithsi, po. Fransë, në Angli, në Amerikë, në këtu afër. Vetëm se ajo nuk ka këtë mirësin të ndë, se i tha atyre va fangullë. Jo, nuk se ma shumë kurë me kurë. Ama kap që ka të fiqen. Unë e zesa, nuk jasim ashtu ne. Unë kledin e kam... Jo, ti nuk mund të thuash të, plus që ata janë. Jo, kledin. Që ata janë sjellë shumë po sa qërish kledi, ka diu, ka qënë yllë dhe ne kemë, unë kam pas fatin me kledin, me Bujar Qamilin, bashkë të japim një koncert shumë të madhë në një palat sporti në Itali, vite për para kur kledi ende ishte beqar, edhe aty u mbush sala, me gjithë ato vajza italiane që të shmëndesh i për kledin. Shikon, mama, kledi. Mama, mi e kledi, u lurin. Pa këtër kledi, kledi ka qenë playboy, ka qenë... Që, unë kledin e njofë edhe nga afër, e njofëta nga afër, e pash aty live, si performoj, kledi është... është shumë i mirë, vërtet. Unë jam fansa e ti, se në nderoj. Shikon.